ulur për profesionet e tyre, njëri infektolog, tjetra ginekologe, por i kemi parë edhe te ato rubrikat roz të portaleve, jo, ja se si duke tezja Rita Orës, ja se kjo është edhe familjari tjetër, e shumë e shumë tituj të tjerë të lajmeve që besoj do i përmendim një nga një, bashkë me Ilir dhe Jasmina Tolaj. Sa qefë që kemë këtu. Shëndetje, shumë knaci. Faleminderit. Faleminderit shumë, mirë brama. Hajde vurnoni, ju lutem. Po du keni shumë bukur? Faleminderit. Faleminderit. Edhe ti shumë bukur. Faleminderit shumë, ulleni, rehatohuni. Faleminderit. Shpresoj që keni pas një ditë mbarë sot. Fillimi i javës, nuk e di, është më i përtushëm për ju, apo e nisni me energji, nga cilt tipa jeni? Unë jam ma pak e angazhum sa Jasmina, me qenë si jam në fakultet edhe se kom pas të ditë në ngarkuar. Kështu që për mu ka qenë i parloj vazhdimi i vikendit, të quajmë. Dërsa për zërmi Jasmina ka nisur me punë, si zërë. Mirë ka nisur shumë mirë, sepse në vikendit praktikojmë gjithmonë dalim, shetisim, kështu që edhe ajo më bushëm energji, shetitëm, më knaqëm, pas të kashdoj një baba. Ishtë në Tiranë duket, apo? Po, në Tiranë, ishte punë, qef, apo si ishte kjo? Tash është historia, ja, për qefi. Është historia, është sepse Tiranë shkojmë për qef shumë, por kemi edhe një qef shumë tjetër të madhë, sepse vajzën e kemi të martu me në Tiranë, e cila i ka dy fëmijë, edhe ne shkojmë shpesh ta shumë e knaci të madhe. Jo veç me pa Tiranën, Shqipërinë, Bregdetin, por me pa dhe tashni pa të kemi, vajzën atje. Gjithmonë një arsye më shumë, për shku me pa dhe me Shqipërisë. Gjithmonë mbushemi me dashuri edhe këthejmë kërë fillojmë javën e remë, me punat e remë, shumë ma mirë, ma... Pra ndaj pas ka njës me kaqë energji kjo jo për juve, këri marë dashninë e njipërve. Shtyhemi për dashninë e njipërve, ta është të drejten me ju tregu. Po këpu e donë më shumë ata? Unë mendoj që mu... Jo, ashtu, pajto, me ndonë sërse shio e gjithmonë i lirin shumë e dojnë. Pa marë parasyshë unë sa i do, sa kujdesëm e sa dëshiroj të ditë maj, por gjithmonë, vo, gjithmonë e dojnë i lirin. Nuk e di pëse e thëmë, po pëse? Pëse sa kjo është pa drejtë? Nështë është ta u bënë qefin ma shumë së sa të ja, po jo? Po se di një natyrë, nështë ta e gjemë dhe nuk e di. Qefin e bojmë të dytë, unë ndoshtë ta dhe ma shumë ju bëj qefin, por se di, nuk e di. Mos ndoshtë ta fëmijët e kam për shkak që Iliri mund tjetë shumë i lidhur me vajzën se sa Jasmina? E ndjejnë ata... Po, me babalar vajzat janë të lidhur, edhe pas ta jo rjedin vishkën edhe ajo. Edhe i kemi da fëmijët. Djali quhet Jasmin. Praktikisht se a i komunikon me te edhe... Edhe ajo është i martuar, edhe ajo qifti i tyre, quhet Jasminët. Ndërsa... Kënëse unë jam tash me djalin, djali është i imi, ndërsa... Kemi po kështu kombinimet... Kështu që ka diska, ja ke qëllu shumë mirë, po është e vërtet që fëmijët janë të dhënër mas meje shumë atjepër, jo që bëjën diska më atjepër, jo që... Po, e kemi një farë lojgjatsi e valore të njëjtë, po më duket një farë dashni... Unë përzijem, gjithmoj dhe map këtë lodër i lirë, unë i tira, unë... Vetëm unë e kam blejtë, e vitë, po jo, prapë nuk funksionon aja bashkë, i lirë i prapë i merë, aja dashnia, po mirë, fëmitë si fëmija në ata ashtu... E ndjenë, a dashri që e kanë... Që është e përbashkët edhe imja, por shprejkja dhe kërkë... Ndërsa për posëtimit në Tirana, po vizitave t'juja atje, që janë me një arsye shumë të madhe, që ju lidhë dhe kjo shpirtërorja, bën edhe utime të tjera, sa të shpeshta janë ato në përbot, ose jeni këthyre ndo njëherë, ta vizitoni Moskën në dikur shme. Unë kam otu shumë, gjithmonë, shumë kam otu sa maherët, edhe kam shumë qefë, dhe tani kom vazhdu me Ilirin, i kam thonë që Ilirin e din sa... të shiroj me optu dhe utojmë pra bashkë. Këm qenë shumë vende, shumë në Amerikë, në Hong Kong këm qenë, pas taj edhe në Evropë gjitha shtete, Gjermani, Francë, Itali, po Japonia ka qenë një shka shumë e veçantë, shumë edhe të fëmiti jonë vëndë, gjithë qysh du të me shku, se ta shka mundësi shumë ma letë është me optu, ka oferta që mundësh me marë pak ma lirë, se vërtet është edhe utimet kushtojnë, kështu që tash prapë me Ilirin kemi vazhdu shetisim edhe tash vikendeve, apo ndë një pushim vazhdojmë. Erën e fundit ishëm përveç Shqipërisë, se Shqipërinë nuk për logaritim. Sa është letë të ullëtoni ju të dy bashkë, në kuptimin e nazeve, të ushqimit, ose të kërkesave më të
më theksume kështu për vende. Nuk kemi shumë lehtë, shumë lirë, shumë i këndshëm. Shumë i këndshëm për me udhëtu gjithmonë si unë mundohem ju adaptu jashtë sa më shumë që është e mundshme. Nuk kam ndaj kërkesë të veçantë. Vendet i zgjedh Jasmina, është e vërtet. Prej 2-3 opcioneve me qenë se... Po ashtu, Vlerona do të buri, mua da vëtu femrës, grua, sa është të gjithë, unë pra ta hishta, se pajtohem. Nuk e synojmë do i pushim shumë të strajt, do i nivel shumë të jarëzakonshëm kështu. Kush i shek këto shpenzimet më shumë prej ush? Kush ta t'jo se këqin ka pak... Jo, Jasmina nuk është shumë e mirë saj për këtë financave, të drejtim ju thonë. E ka një anë të mirë, kur ka shpenzon, kur nuk ka, nuk anë kohët. Po që është shumë mirë, që është të dëmë njeron, kur ki shpenzon? Në qofë se ka shpenzon, në qofë se nuk ka, nuk anë kohët. Po, kja pjesa financiare më takon gjithmonë mu. Gjithmonë mu, edhe... Po mirë, kjo qenë ka 50-50, Jasmina zetë destinacionin, ju paguani edhe... E vërtet. Po duke si... Kjo është ai trendi gjithë botënor, tash, apo? Që si ka mundësi femra me pagu, se kuptoj. Ska sens, nuk kuptoj. Unë gjithë mund boja e gare, i thomë Lerona e Lirit, po si, nëse ti një gru nuk mund është me mbajt me një utime. Edhe pse utime tona nuk jonë ku me disa luksoze, se me kërku hotele shumë shtrejta. Ne kënë këmë të shirë me pa qytetin, me shetit, me ndru diqka, me hangër në restoran, e provoj një tjetër kulturë, një diqka shumë interesant, shumë mirë. Tash mundësit, ne kemi pas mundësit e majere, su se kemi pas, ne jemi shtetas britanik, kemi pas problem për viza. Gjithmon ka qenë ajo lejtë për ne, por tash fatmirësi shubo për të gjithë dhe bashkë mirë, se tash mundet kush do me shku, ku do që i përqenë, me lëviz. Me lëviz, me njoft, kultura, tradita. Kultura, shkëmbime, kultura shumë me pas, shumë mirë. Në Moskën, që unë e përmenda i një këthyrë ndo njëherë për ta bërë një vizitë edhe ndështë atë kujtoni atë kohën kur ju e një takuar si dy të rinë dhe kur Iliri me ndonëte që Jasmina është ruse dhe ju shqiptare. Po, që të tërësht Iliri, po, kur ka nërë studentat atje dhe ne imi takua atje e rapar, me Iliri më takua dhe nuk e më ditë asë kush është, asë shka është dhe njerën cëllim ashtu erdhen studenta plot të ri. Edhe Iliri u afru, njoftu me kisha shoqë aty në shoqëri edhe dojsham me pa, me shetit me ato, me tregu qytetin. Edhe Ilirin atër aty e njoftova për herën e pare, pa është ashtë kush është kë, qka për donë kjo nësë, të është kë për mu, se di. Shë në siguri e reti e ki një koncept, një vizion që ti e donë këta, dush me gjithë një kështu e ki paramendu dikane, me thësha Iliri, jo, kjo nuk është për mu, pare. Se nuk e njimësha, atër më vonë. Vazhduem shoqëria, vazhduem edhe unë njoftum. Këtë pjesë nuk e kom ditë, tash për herë të parë po e marrë vesh. Po, ja, tani emisioni ekziston për diçka, më thonë do gjëra ekskluzive. Nuk është asgjë e keqe. Nuk është sepse prapë pastaj jam me ty që kjo është me rëndësi. Po ka bërë shumë Iliri për me emeritu këtë dashnin tënde. Jashtëzakonisht. Më sa përmendë, ka uftu në minus 30 gradë, këtu e në Moskë për të bindë që është i dashuruar në ty. Ne filluam bashkë me u... edhe pse vizitat atër ishin pak matralla, nuk ishte mundësi atë shpejt, atë shpesh. Edhe komunikimi me telefoni ishte relativisht i kufizum, ishin telefonat klasik, në banesa ku kemi jetu nga telefonin shumicin e kose këshin me qelës, që mos me shpenzu shumë. Pra nda ishte edhe pas një kohë, po esho që dishka shumë aftoft po folë. Jaska në telefon, thash, dishka puna, nuk është mirë këtu. Ka ndonë dishka. Edhe, për me qena në kronike, në atë ko me ato pasaport të ishë Jugoslavis, ke bujt me shetit gjdo kun në bot pa viz, bashkimi sovjetik ka qenë me viz. Edhe shkova në Beograd, e mora një viz me zi në bashkimi sovjetik. Ndërku Jasmina nuk dinte shetit. Nuk dinte asë gjëhiq. Edhe, këmë rritë dikun ka ora 11 natës, aeroporti është një 50 km për i qytetit, mora një taksi, shkova, edhe një folitore e telefonit aty afer banesës ku ishte Jaska, e thrasë për e aty. Edhe u lejmëru nana, në ora 11, shumë vonë, për në atë kohë ishte, edhe, fola mirë mrama, kështë i thash, a bënë me folë me Jasminën, tha, po i lërë vonë për e të shka, i thash, puna, është ashtur. Tha, mirë. Kur është lejmëruj, thash, unë jëmë poshtë, thash, ku poshtë, thash, poshtë banesës të onë, thash, po që ka me bo me ty, thash. Dore, kemi qena tërë brez tjetër, familje tjetër, është ku po vjena ajtër, se thash është ndryshë, është thash, komunikimet janë ndryshë, shëqërinë. Edhe mundësit
hotele kanë qenë ndryshe. Atëherë ka qenë një farë drejtorie, më sa më kujtohet mua, e hotele e për turistat huaj që duhesh me u lajmërua atje. Ata ta caktojnë një hotel dikun. Okej. Okay, tash në orën 11 natës ishin mbyll krejt. Po. Me gjetë një farë lloj zgjidhje me zi. Jasmin as bonë zgjidhje. Po nuk mundsha të bëj ishte ku ishte atë ishte shumë çuditshëm se tash do të tash kishë bëj çish me ardh shtëpi njëri. Njëri uj po kali. A u gëzove që kishte ardhur. Po se di lidhja ishte këtë në fillim, ende ishte mua më duk interesant pse ai sakrificim e mirë ishte se diçka kur ti duhesh me respektuar ato dikush që bën për ty, pa marr parasysh çka është. Por po juve nuk... ishte fillimi i lidhjes ende nuk po nuk flisje ti ftoht veç e kishte marr si pak po më duket që pak po nisha larg isha studime nuk isha e lidhur ende ne veç u njoftum edhe nuk isha e dashuria nuk kishte më njëherë shikim të parë ne thash Bliron kur e pash se çka po don kë nuk nuk është nuk e duan këta do ndryshe diçka ajo ishte si ta mori zemrën tregon. E, mu më do kështë shumë i zgjuar, edhe është i zgjuar, e vërtet i menqur. Edhe për mu ishte shumë e rëndësi, ta kem dikem pranë që sepse jeta ime do tjetë, si për së cilë njeri, të vy një njeri të kesh në krah që është i zgjuar i menqur, që të përkratë më bështet. Nëse a thash vjen të natë rrugë të unë, atër do të tjetë jeta ime shumë e mirë edhe atër kur kom nevoj gjithmonë. Për te do tjetë afer, se unë e i kom thonë edhe i lirit, unë si femër jam si shumica femrave, gati gjitha femrat po flas që jemi shumë të forta, edhe muj me dal, me ja dal vetë, gjdo gjanë me jetë, balafaquemi, te kalojmë gjdo vështërsi, gjdo të mirë, gjdo të keqe, gjithë shka e munde me bo dhe vetë, por unë kam nevoj për një mashkull, për burin tim, i cili do t'jetë burë, edhe gjithmonë me mbështetë me përkra gjatë jetës, sepse jetë ashtë e vështirë të jesh vetë. A ka qenë gjeloz i liri shumë në fillimet e lidhjes tuaj? Kur analizoj tash, jo, qudetresht jo, dhe pse dhe gjitha para kushtet kanë qenë me qenë gjelozë, se unë isha në Kosovë, kja ishte jashtë. Pra ndaj, edhe po shoh fotografit, Jasmina gjithmoni, vojzë shumë e bukur, që besoj mund të kirte, mund të kishte marë syrin e shumë bashkujve. Po, kemi qenë këtu, në Prishtinë, dikon, me siguri, edhe, po nuk kam qenë. Jasmina është e vërtet që gjatë gjithë këta lidhjes tonë, mund ka ofru sigurin. Sigurin maksimale që i nevojitit një mashkulli në raport me një femër. Edhe nuk më ka bo asë njëherë që me uni ose i anashkaluar, ose pa vëmendin e caktume, ose që vëmendja saj eventualisht të kushtimisht të mund të kondi kon tjetër. Pra ndaj e kom pas atë benefit edhe ato anë pozitive cilën jo edhe gjithë mashkujt e kanë. Natyra e femrës, mendoj që e kanë, shumica. Flirtuese, jo. Natyra e femrës është flirtuese në natyrë janë të tilla dhe në qoftë se femra nuk mundet me asiguru atë, me adhon atë siguri në aspektet e tjera, atëherë definitivisht që mundet me bo mashkullin shumë të pasigurt. Nuk e kom pas atë ndjenjë asnjëherë në këto sa u bën gati prej vitit 87 jemi partuar, vitin 84 kur jemi njoftu. Jemi 37 martuar, 40 bashk, kështu, 4 dekada. Gjithmonë e kam thonë, Bleron, që njeriu martohet që me ato që e danë edhe gjithmonë që është për ty edhe që të mbështet gjithmonë se jeta shumë e vështirë për një femra të vo. Të se di edhe për mashkujt është për... Edhe ti martohesh që vetit jo, mja kompliku jetën, po ti me lecu jetën, sepse jeta është e vështirë, si të mos fillimet janë lindja fëmive, jeta balafaqimi me probleme, me fëmi, me smundje, me telashe tjera, gjatë jetës gjithmonë ki diçka që ty të vyndi kush që e kush është ta e burë ose gruja që të ndihmojnë njëri tjetërit. Ka edhe vështërsi të tjera. Një mbështetje e njëri tjetërit. Kjo është pamja që mi ka marrë mend mua. Kështu ka qenë në Mosë kërë kom pa dhe i kom folë, anglisht i kom folë, të i mendu që është e hujë. Kështu edhe më tha, folë shqipës. Përse, atë është ka pri që ka ndër një shqiptare, është ka qenë... Përse, të zemi për martesa, ka qenë diçka që e kishte mendua i liri shumë gjatë, apo ka qenë diçka shumë? Jo, së është tashish, që është të propozimet e bukura që po bonë? Nuk ka pas skenografi, ju kemi e keni përmbajt asaj tradicionales, e kemi gjetë një mik i cili ka qenë edhe i familjes tonë, edhe i familjes të Jasminës, i cili ka shku edhe ka lypë
Nu ca qenë, kjo, na jemi brez tjetër, nuk është se disa e kuptojnë, tash brez i ri, sepse propozimet tash po bën ndryshe, apo, ti po e zgjedh një vend edhe po shkon ku, edhe ashtu be fasi, sa bukur, sa bukur, këtë gjë po ndron. Këtë verën që shkoj, ishim me djalin edhe nusin e ti, ishim në New York, bashk, e preferojmë që të udhtojmë edhe me fëmijët. Me vajzën, djalin, me fëmijët, gjithë bashkë, të shkojmë dikon. Këtër ishim vetëm me djalin edhe nusin e ti, edhe ai po na tregon atje ku vendin, ku i ka propozu femrës ti për me qenë... Të... Po, veqin, nuk e kemi pa në atë pjesë, se do të thotë, është shumë, se ai djali është ma... me mu, dhe të me karakterin e kërësionur, rritë e sociale nuk kam fare. Nuk i du, sepse na kemi qenë brez tjetër dhe s'kom fillu, nuk jom rritë. Për shumë, generatat e ju e në rritë, fillon me rritë e sociale dhe ju keni... Unë mu i me marë, po mu, se di, s'pom pëlqenjë, po më pengon, sepse dhe punën e tile kam që jo. Punën e kam që nuk kam nevoj për ato, nuk është që punoj diçka dhe më nevojitën. Edhe ai djali është shumë private, dhe ai tha, unë e kam për veti edhe nuk e ka... Okej, dhe me nga gjana të regoj, ka gjana shumë private. Okej, ju keni pas të regoj Jasmina më herët, ju keni edhe shtetësin e mbretërisë pashkuar, edhe redimisht i bje që keni pasur mundësi që në jetën tuaj ta jetoni edhe... Edhe aty po edhe ku do tjetër në botë, keni zgjedhur Prishtinën, keni zgjedhur profesionet tuaja, për të cilat ju keni qenë shumë besnik ndaj tyre dhe keni punuar fort derisa, dhe ndaj edhe jeni shumë të dëshmuar në fushën tuaj të punës, po a keni e një ndjerë do njëherë pishman, ose a ka qenë do njëherë pishman në bisedat tuaja, marë parasysh ndërshta dhe sfida që ju ka sjellë kjo jetesa në Kosovë e në Prishtinë. Se nuk i keni pasë edhe të leta, të ndrejten. Me pranu, një fakt që Jasmina ka qenë bështetë se për herë këtyre vendimeve të mija që kanë qenë pak më të rëndësishme për fatin e familjes. A do të rrim këtu, a do të shkojmë jashtë, qka do të bëmë, edhe pse vlerësimi i saj është jashtëzakonisht i drejtë. Edhe sa herë që nuk e ndëgjoj, nuk përfundon mirë, ta është duna me e pranu këte. Të ndëgjojnë burat, të gjukratë të njëra, po. Po, edhe kur vendimi jem nuk është adekuat edhe nuk është të pas dëshirë saj, në qofë se unë insistojnë në atë e rekonë bështetje. Edhe këthimi, me qenë se unë gjatë luftës se kisha një aksident edhe rash me doktor Shpëtim Robaj në Minë, në Drenicë këtu kur ishte, a i vdicë, unë e u plagosa dhe mu më evakuun për në Gjenevë, në Zvicër, ku jam mjeku rrët një vjetë atje. Edhe bombardimi me ka gjithë në i Kosovës këtu, intervenimi praktikisht i NATO-s në Kosovë dhe në Serbi, ka gjithë atje. Jaska me fëmi, me zikë kanë dalë në momentin e fundë dhe kanë arë dhe këta në Zvicër. Andaj, ideja ishte a do të qëndrojmë në Zvicër, apo do të këthejemi, edhe unë thashtë na doj me u këthyj, pavarësisht. Por, u këthejva unë, fillimisht, Jasmina shkojt e motra dhe prindi kishtë në Londër. Këtu ishte një fat, unë njoftova me një kolonel britanik, i cili ishte përgjecë për qanën klinike universitare. Fillimisht ishim armisht përbetum, ma dhe ju bëm misht përbetuar. Dhe aj praktikisht në ndimoj që të marim shtetësin në Britanike në një afat rekord. Dhe ishin mundësit me qëndru atje, po me qenë se kishim pas për jetimi jashtëzakonisht të mëdhaja deri në luftë, deri sa në qlirimin e Kosovës, atëherë e vlerësuam që është një farë lloj tradhtie për këtë vend, në qoftë se na tash shkojmë jashtë. Do të qëndrojmë këtu dhe do të provojmë që ta gjejmë atë hapsinën tonë edhe vendin tonë. Nuk ka pas momente asnjëherë këtë them që në zhgënjim kemi thonë pse nuk jemi jashtë. E sigurisht që ka pas momente të vështira, ka pas momente ku... Ka pas momente që keni qenë në rrezik e gjithë familja? Ska fjallë, ne kemi pas edhe sulme me bomba, unë i kom pas disa pasojat ati aktivitetit tim politik me arrest e me tjera, por që familja e ka ruajt atë kohezionin gjithmonë, pështetja ka qenë jashtëzakonisht e madhe Jasminës në veçantë. A ka qenë e pështirë në këndvështrimin e Jasminës si grua që...
të ketë këtë, këtë rezikun duke, po, duke ndodhë rastet në nën tjetër edhe sulmet ndaj lirë. Si ke përjetu si grua pa edhe dyshim, pa dyshim që ka qenë shumë vështirë, sepse isha me dy fëmijë, mirë po e disha që Iliri çdo që ka bo diçka për të mirën e vet, për të virën e punës ku ka qenë dhe pastaj pasojat kanë qenë të tilla, por obligimi im si nën, si bashkëshorte ishte aty ku duhet me qenë dhe si duhet. Kam qenë shumë e fort, sepse ishte e madhe dashuria për Ilirin, për familjen, për fëmijët, sepse gruaja është ajo që është kryesore në familje dhe e mban një familje të shëndoshte, të mirë. Me gjithë forcën, me gjithë dashurinë që e ka për të gjithë, prandaj do të luftu dhe mirë, nuk ka qenë, u thash që jam femër shumë e fortë, si shumica na femrat që jemi edhe kemi luftu dhe kemi ardhur deri te aty ku duhet me qenë. Okay. Jemi mirë me fëmijë, me shëndet, kjo është me rëndësi. Vjen shumë mirë. Un kam jam krit në minutat e fundit, kam disa pyetje që dua t'jo bëj për njëri tjetrin, ë? Do të nisim me Ilirin, Jasmina. Okay. Pse do ta kuptosh nga nga pyetjet? Cila pjesë nga pamja e Jasminës të ka pëlqyer apo vazhdon të pëlqej prej ditës së parë? Gjatësia e saj ka qenë vendimtare edhe bukuria e fytyrës. Gjithnjë e komendu që në mënyrë që fëmijët t'jenë dhe bukur duhesh me pas gruan. Po gjan nga nona apo? Edhe ajo ka qenë. Po ma vonë mandej me siguri që jam dashënuar në veçoritë të saj tjera, të karakterit të saj dhe të brendisë të saj. Pamja jashtme ka qenë ajo fillestare e cila më ka tërhek. Okay. Jasmina, nëse një paciente e thret Ilirin të takohet në një darg për konsult mjekësore, si reagon ti? Si çdo femër. Si çdo femër. Si. Nuk e pranon atë kurrë. Jo, ç'a po don ajo? Me dark me ty. Se dis. Në fakt jo, në fakt edhe nuk ka dion. Unë sa që do pranon të Ilire, ha? Po. Situata është edhe... Po si di, bashkujt ka njerë... Edhe e pranojnë. Jo, jo, jo. Jo, nuk, adim se nuk pranojnë, me qenë se nuk ka të bëjë asgjë me konsultën. Konsulta në qofë se duhet me u bo, mundet me u bo dhe për mes telefonit. Pra zbohet në një darkë, nuk bëhet në një darkë. Konsulta profesionale në një darkë, që në kam ashtrim kushtë që e kam e ndu ndryshe. Kushtë që e thotë, është... Ok. Duke qenë se, këtu një paragjykimi imi ndaj burave, duke qenë se burat shpeshherë harojnë për vjetoret, kur dhe ku ka qenë puthja juaj e parë? Puthja e parë ka qenë në Prishtinë, tash ju tregoj, në Prishtinë, herën e parë kur ka ardhë, ne kemi qenë në Moskë dikun në fillim të qershorit, Jasmina mandej në Korrik ka qenë në Prishtinë, edhe ka qenë në Prishtinë, kur kjo jeton të tek, në vërtet ato dit ishte tek motra e saj, një motra e ka ende në Prishtinë këtu, edhe aty kur e kom përcjell atë natën e parë, e kom puthë për herën e parë. Okej, po e mbaj ka mendë, dhe tonë. Një pyetje tjetër gjëllat e bukra mbajnë, me gjithmonë. E pra, cila është dhurata më pak e mirë që t'ka bërë Iliri ndër vite? Më pak e mirë? Po, që nuk është se t'ka pëlqy shumë, po ndështë atë ka orket me tonë. Se di, do dhuratë që ma ka bërë Iliri, gjithmonë ka qenë e mirë. Nuk e di, qëfare do qoftë, kur të më dhe jepë, u dhuron i liri, mund duke të shumë e mirë. E, se bukur kjo. Oke, jëmë krejt në fund edhe e di që s'do ma marrësh për të kecë, ju kam ftu për të folë për ju dhe për familjen e juj, po nuk mund të mos hyjë, sepse ti mund t'a kesh në besë, pa jo është e ju në e gjithve, është krenaria ju në rita, si e kemi rritën. A mund t'na japë është në e lajmë kështu si mitësish se kur do t'a kemi në Kosovë? Për besë nuk e di kur për Kosovë, se di rita shumë mirë, ta shjeton jetën bashkëshortore dhe ajo, po knaqet, po kalon shumë mirë. I ke dhënë këshill kështu për martesën të lumtur që mund të bëhet nga historia ime? Po jo gjithmonë, nga motra ime edhe ne kemi ashtu këshillat edukata, sidomos ajo po e shaj dhe thot gjithmonë e përmend që thot nga nana mësohet, këtë mësohet, sepse fëmiu i sheh prindet si janë, si respektohen njëri tjetrin, ashtu edhe vazhdon edhe jeta atyre. Prandaj ka një pasqyrë si nga tezja dhe nga nana dhe besoj që këshillatës tona janë gjithmonë aty, edhe ajo gjithmonë mirë është tash diçka popunan mirë. Okej, bukur shumë. Një mesazh për fund prej secilit që doni për çiftet e reja, çka po mendoni më shumë se ju rrjetet sociale, për shembull, a mund të jeni një mesazh që ju do jepni çifteve që të mos kenë rrjetet sociale, më shumë se ju se keni asnjë. Ah, jo.
Nuk, ato së mundesh me dhonë, se është pa mundur për jetës sociale, nuk është që unë jam kundër definitivisht. Nuk okay. Për punën time, për brezin tim, për situatën time, nuk praktikoj me qenë shumë private diçka. Unë kam pak të kundër të në. Mendoj që rjetët sociale ma shumë bëjnë dëmë se sa që ka dobi për i tyre. Në raportet, mes qifteve. Qifteve, po, se kështu për tira gjera. Se, influencimi, kontaktet, ekstrem të panumërta edhe natyra atyre e bojnë lidhjen gjithmonë ma problematike se sa kur je i kursyer prej ndikimeve. Po, dhe vja, pse ja bën kse like, se kjo të pëlqej, kështu ashtu këtë koment, atë koment, edhe tritë janë shumë ma, nuk janë shumë tolerant, edhe prandaj, gjithë gjo, është shumë... Askush nuk është tolerant në atë po jo, njëri u me i pjekur, ma, si, ka një durim, ka një... E, vërtet, ishte shumë gratësi, një mund të ardhëm më abetin për qejmë, por me mish duhet përshëndetem e tani, ishte shumë gratësi t'ju kem këtu. Falinderit edhe arbrit, edhe gjithë shikuesve që u shëshruan me neve në këto transmitim të drejt për drejt, takohemi nesër, nga ora 17:15, paqe, një natë shumë të këndshme.